Konkretisht që tash e kemi rastin në me Serbisë. Të furtit po duhen me i dhon pak më shumë, edhe neve gjithë do fjo na i dhon më të mëdha. 20% me armiqtë tonë që ju pak po investojnë shumë, që kia armiqësi në mes partive politike mbrana Kosovë, po besa edhe në Shqipëri, po ka kohë shqiptar, sepse ju rastisht është bon ajo thonja e famshme për çojë së ndarë. Këto janë këto defekte që janë shumë të lehta me eliminu, përveç se duhet më u jekë një herë. Më duket se Gjergj Fista a thotë fatkeqësia e shqiptarit të veç shqiptarit. Dika prapërcisht që shtu, e përmenë Gjemaj Lëbrin, është Ramadan Shabani, pjesnore, ka o pjesnore, se bashkë po du me të veti, kom një lafe, tash, po du përgjigjen tone. Thojnë që edhe pjesnore të në ere ka mojt ka pak unë në të fortit. A o që është? Venë dhe në. Shpo thamë konkretisht për Gjemaj Lëbrin, asë Ramadan Shabani, po plasën përgjithsi. Jo, jo. Unë edhe këto e kam një, po e kam një në për roda, këto në kam një në për referencat librave. Për me flejt një pleqini, duhet të fortit një cupë ma shumë, ndërso të ligjit në dë fjallë ma shumë. Konkretisht që ta është e kemë rastin në me Serbisë. Të fortit po duhet me i dhonë pak ma shumë, edhe neve gjithë dë fjallë në i dhonë matë mdoja. Integrimi Evropionë, integrimi Atlantike, bla bla bla. E ndërso ato ose të në edhe sankcione në bojnë sankcione dë fjallë të mira, edhe ata i privilegjujnë. Gati edhe atëherë, edhe sëtë, edhe nesëtër, të ligu t'i dhonë dhe fjallë pak ma shumë, sa ma i ligë. Po thullë e këta të hujtë për i ledzojnë plesni të tënë, a? Po nuk për i ledzojnë, po... A është nëjë plesnori jo një atje? Po s'ka shku nga jo, s'ka nëjë mëson atje? Jo, kur e shëhti të agendat që që kanë pas protokollin, që kanë pas shqiptarë para 500 vjetëve, evropiant halajën ka tërnu me... në për lisa me vendbani me rekëshyra agendën e pleqve tunë të poflat 100 vjetë anime. Kur i shku të shpia, ku shu dollë me të prit, ku u dollë i zëti shpis, dhe ku të ka shëqëru, kur u hymë rena, ku shu rullë në krahën e djotë të gjokot, ku ku i zëti shpis, një protokoll, kur e ka për cijedhë, varsisht për rëndësisht musafirit, ku në duhet më qukë, vishë në kom, ka në duhet me qiderin në hajat që i kanë thonë, kanë duhet deri në barë, kanë duhet për te jaborin edhe kanë duhet një mikë shumë të forë me qitë edhe për te i katonin. Dhe me thonë, evropiantë nuk ka që i ka një pleshtor të tonë. Po, zhvillimi jënë datojnë shumë më herët se i shumë shteteve të Evropë. Protokolli jënë datojnë shumë më herët e që tash nëse e merë dhe ka hasan dalimet e ki minimale kurin të zonë presidenti e që të na o konë i zëti shpisë, ka nëjtë nënë, kështë dole ka pritë prej, a i kanë thonë kapgjek për i kapgjiki, kështë e ka pru, kur ashtë ullë, ku ashtë ullë kë, ku edhe, kur ju në ullë, moshkuj të shpisë që në ullë në krahën tjetër dhe këta kënejtë.